dita. Historia e Marubit fillon si një arkiv individuale dhe përfundon si një arkiv kolektive. Në një farë mënyre sjell moment nga e kaluara, një moment që sëshme, pra në farë mënyre në kujton vdekjen, por nga anë tjetër edhe sjell një jetë një moment nga e kaluara. Në të gjitha shkrimet apo kërkimet që kam bërë, janë kryer në ndërtesën e vjetër, gjithmonë ato padisin mungesën e një farë hapsire të mirë fillt muzeale dhe arkivuese. Sir, si e? Mirë. E mirë. Ardhë prap? Shumë mirë, shumë mirë. Qëpar po folendoshe për një hapsire më pashtë që ishte fototeka dhe... Ja, tash situata është ndryshe. Tash më kena një muze me disa ambiente, me hapsina dhe për ekspozitat e përkohshme, me arkiven, ekspozitën tjetër për të ekspozu, si thosh, pjesën kryesore të muzeut, por edhe siç mund ta shohim, edhe hapsina e oborrit, e cila vërtet është një hapsinë ftuese, dhe pjesa tjetër ku gjenden zyra për administratën dhe arkiva. Tu jemi në këtë korridor i cili është hapsira që ndan temperaturën e ambientit me temperaturën e arkivs. Situata tashmë është kërcisht ndryshe. Mund bëjmë ndoshta një demonstrim shumë të thjeshtë, sepse çdo gjë është regjistruar në regjistrat e vjetër të Marubëve. Këtu kena numrin e negativit, edhe vitin, edhe formatin, që korespondon me formatin, me vitin, edhe me numrin e negativit të vetë regjistrit. Kjo gjendje e re e arkivës jep mundësit, lejon mundësit që ne zhvillojmë një projekt transition për konservimin, i cili në fakt konsiston në ndryshimin, apo në kalimin e gjendjes negative nga sistemi vjetër konservimit në një sistem kreatorit konservimit, ku gjithë negativ do vendosën në disa zarfe, prej letret, me një letër cila është me pH-n 0, në kuti të reja, të cilat rrisin kështu jetë gjatësin edhe bëjnë arkivin e Marubit, dhe të thosha arkivin me cilësin më të mirë të konservimit. Tashma, Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi është aktualisht një muze i përzgjedhur nga Forumi Evropian i Muzeve si muze kandidat në qëllimin Evropian të muzeve për vitin 2017. Dhe kjo është pra dhoma Gegës. Dhomë në cilën ne kemi të ekspozuar dokumentet nërëshmet të cilat janë korrespondenca e fotografëve, letërkëmbimet e tyre me studiot me të njohërat fotografisë botënore, nërsa këtu gjanëmi në dhomen e erë. Një dhomë e cila të rëbën zhvillimin e procesit fotografik, dhe këtu gjanëmi edhe disa fotografi që janë pak edhe të djegura të filmit, por thjesht është një imitim në mënyrë që kjo të shërbej edhe brazëve të ri për edukim. Nërsa tani po shkojnë tek ajo që është edhe momenti ma i preferuma, ma i pëlqyshëm, edhe emocional, dhe toja, që është risjallën jetën e studios Pietro Marubi, dhe jasë momenti për i ku edhe fillon rrugtimin fotografia shqiptare, pra me vitin 1856, moment kur Pietro Marubi themelon studion e parë fotografike, ne në fakt në arkivin tonë, si që edhe pamatje, e gjajmë të ruajtur edhe fundalin, pra së fondin original të studios, apo edhe tapetin, por që ne këto i riprullum për visitorët, njërë që ato të ndjehen, apo të kenë mundësi të përjetojnë edhe njëherë momentet si dikur të fotografisë.